Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si nuk e kemi ditur, aloe vera kuron së të përhapur që prek zakonisht në moshtë të madhe. Aloe vera është përdoru prej shekuj si një kur naturale për të gjitha shqetësime të lëkurës Nga ana tjetër, studimeve të kohëve të fondit kanë zirë në pa faktin se aloe vera mundet të përdoret edhe në trajtimet kunder diabetit. Nëse përdoret si që duhet kjo bimer mrekulueshme, ullë nivelin e glukozës në gjak. Diabeti është një nga së mundjet më të përhapura autoimunitare, Ritme të përhapjes të kësaj së mundje janë shqetësuese. Diabeti është një nga së mundje që mund të parendalohet në përmjet aktivitetit fizik, ushqyërje së dur dhe një stilje teste të shëndetshëm. Aloe vera është një nga bimët më të mira në ullin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumi i regut i lëngu të bimës regulon glukozën në gjak, mjaftojnë 5 dhe në 5 në mbëdhjet mililitër, vera në dit për të ullur në djeshëm nivelin e sheqerit në gjak, në harkun kohor të dy muajve aloe vera, mundet që të ullë sheqeri në gjak me 50%. Për mëte, për lëngu i kësaj bime, është i pasur me antioksidantë, dhe substancat të cilat mbrojnë nga ulqëra, infekcionet dhe problemet të tjera shëndetësore të lidhura me diabetin. Aloe vera stimulon sekretimin e insulinës, ndaj zbut mjaft mirë shenjat e diabetit. Kjo bimë është krejt naturale ndaj nuk shkakton efekte anësore në trajtimin e diabetit. Stimon të konsumoni Lëngu në aloe verës kunder diabetit Për rezultate më të mira ekspertët të rekomendojnë përdorimin e lëngu të freskët organik të aloe verës. Në ditët e para të trajtimit mundet që të konsumoni një lukë qaj me aloe vera gjdo ditë. Kur trupit të mësohet me këtë lëngë atëherë mund të rrisni dozën deri në tre lukë qaj në ditë. Nëse nuk ju pëlqen, shia e hidhur mund të shto një pak mjalt ose mbëlsues të tjerë natural. Si prodhohet, lëngu i aloe verës mund të duke të vështirë, por në fakt gjethet e bimës mund të japin lëngë dhe në mënyrë të thjesht madje. Këtu dhe të mësoni të detajuar të gjithë procesin e përgatitjes të lëngu të aloe verës. Duhet që të prisë një gjethet e aloe verës sa më pranë pjesës kërësore të bimës, gjethet ndahe në gjysmës i pasë dhe gjatësis. Siguroni ta keni hequr cipën nga gjethet pasë i cipa i ashtme është rëndë për stomakun. Nëzire një gjeli nga aloe verës nga gjethet duke përdorur një thikë. Pjesët e gjeli që keni përftuar, i vendosni në mikser dhe i punoni deri sa të merni lëngun e lules. Filtrojni lëngun që të pastroni nga gjdo fiber e tepërt që mund të ketë kaluar gjatë heqës të cipës. Përse duhet të konsumoni gjdo ditë aloe vera për shëndetin tuaj. Aloe vera është një bime njohur për përfitimet e panumërta shëndetësore. Ajo funksionon aq mirë për të na dhënë një formë më të mirë si që bënë për të përmirësuar pami në tonë të jashtme, lukurën dhe flokët. Gjeli aloe verës ose ndryshe zemra e bimës është ajo që përmban të gjitha ato vyrtyte, vitamina, aminoacide dhe minerale të gjitha të dobishme për shëndetin. Bima fillimisht luan një efekt dhe acidifikues dhe alkalizues i cili ndihmon për të gjetur një ekuliber mi disë substanca dhe acidike dhe themelore të pranishme në sistemin tuaj, gjithashtu vepron si pastrues më i mirë për aqë sa konsumi i saj gjeneron evakuimin e papastrëtive me antë një eliminimi i cili kalon nga veshkat, zorot si e dhe lëkura. Ky veprim është për shkak të pranisë elementëve elementeve dhe shumë mineraleve të ashtu quajtura bioaktive të pranishme në xhelin e aloe verës. Xheli i aloe vera gjithashtu përmban në zinc shumë kategori vitaminash, fibra dhe lëndë të tjera ushqyese. Veprimi i kombinuar i të cilëve neutralizon toksinat, pra mund të mburret me faktin se është një ushqim detoksifikues. Studimet të shumëta klinike kanë përshirë dhe ato të kryera në Universitetin në Bangkok kanë demonstruar efektivitetin e aloe verës për humbje peshe, gjë që e bëna të shumë të dobishme kur doni të hiq një qafe kilogramët e tepërt. Gjeli aloe vera, një veprim global në bisistemin e tretjes, Kjo pje mund të ndihmoj njërzit të cilët shpesh kanë probleme me lëvizet e zorëve. Në qoftës të zorë të uaja janë të pastra dhe në sendjeni konfort të barku mund të thue që keni një shëndet të mirë. Zorët logaritën së të kur truri i dyti trupit të njëriut, janë mira neurotransmetues që komunikojnë pandër prerë në mes të trurit të kokës dhe të zorëve. Pirja e gjdo ditë ndihmo lehtësimin e transiti dhe përfitimet nga një sistemi përstosur tretës. Premtim për lokur të shëndechme të hidratuar dhe të ndryqme. Konsumi saj është premtim për lokur të bukur, të ruaj të më gjatë që të jetë e mundur nga efektet e plakjes. Ky gjesti për ditë që mju siguron të gjitha lëndë të ushqyese, thelbësore për t'i dhën lëkurës forcë dhe rezistencë, ndaj Shtresat e thella deri në si përfaqen e saj, nuk mjafton afton trajtimi lokurës vetë me kremra që përdoren lokalisht. Organismi juaj del më imbrojtur pas të organi që embullonat të në tërsi bëjt me efikas në rolin e ti të barjerës kundër mikrobeve. Ne gjithashtu duhet të dim se pyrja gjelit të aloe verës gjdo ditë ndikon në aktivitetin e fibroblasteve në rolin e tyre në prodhimin e kolagenit dhe elastinës. Gjeli aloe verës kundër infekcioneve, inflamacioneve dhe dhimbjeve. Ekspertët kanë vërejtur se zarfi që përmban këtë lëngë ishte i pasur me polisaharide. Këto e bëjnë këtë produkt një antiviral të fuqishëm, të aftë të naruaj nga viruset, Andaj konsumimi i saj nuk është luks apo aksesor, por i do mosdoshën për mbrojtjën në e shëndetit. Nëse në keni dhimbje kronike ose luftoni një kunder inflamacionit të të gjitha lojave, mund të gjeni një zgjidit të qëndrueshme me pje në aloe verës. Gjeli aloe vera është një anti-inflamator mëj mirë dhe naturor që eksiston. Që të merë një aloe më të mirë ju duhet të stigurojnë një sëpari, që është 100% e pastër që jo e tërgjetja përfshiet për vetë mesti bimës, zemra në saj dhe të jetë alo stabilizuar. Alo vera madje siguron vitaminën B12, një vitamin gjithashtu e do mëzdoshme për shëndetin e mbi të gjitha, anti-anemike dhe për shëndet të mirë psikik, si do qoftë është një vitamin e për të mëzdojnë kur gjendet në bimet e tjera pak ushime mund të pretendojnë se ato janë të pastura me lëndur shqyeste sa aloe vera. Studimet të fundit, bi aloe vera në raportojnë praninë në të mbëdhjet aminoacideve nga një zetë që trupit i duen gjdo ditë. Trupi, më pas, mund të funksionojnë në kapacitetin e ti më të plotë. Gjithashtu, njërëzit të cilët vojnë nga së mundje kronike, përfitojnë nga aloe vera duke umbrojtur nga alergjit, artriti apo edhe nga dhimbjet inflamatore, gjithashtu edhe nga kapsloku apo regulojnë edhe problemet me barkun. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe sho këtuaj. Falimin derit.